Mirëmëngjes edhe njerëz gjithë juve të dashur shikues që në këto momente po shoqëroni me orën 7 në Klan Kosova kemi arrit tek një pjesë tjetër, një pjesë shumë e lezetshme, e ftuara e radhës së ditës së sot me është në studion tonë është Dea Luma, arkitektja e cila për disa vite qëndroi në Japoni për të kryer studimet atje për të vazhduar punën në këtë fushë dhe tani e kemi edhe në Kosovë, do të kuptojmë shumë detaje pse e kemi në vendin tonë më pas. Me njerë pra pas Dea, se kemi lojnë shpërblyse, ku dhe sa do të dhurojmë shpërblime për gjithë juve që jeni të interesuar të bëni pjesë e emisionit të mëngjesit. Dea, mirë mëngjes dhe mirë se erdhët në studio. Mirë mëngjes, mirë se ju gjej, falënderit për ftesën. E kemë mësu gjuhën japonezë, për një fjallë? Kemë mësu pak, për komunikim, që pak. Jo shumë. Është e vështira po jo? Është e vështira, shumë e vështira. Në, për komunikim, ndoshta jo edhe qaq, po me shkrujt, me lexu, është shumë e vështira. Kërkon shumë punë, shumë angazhim, ka shumë simbole, ka i ka tri alfabete, kështu që nga njëherë wow. në një fjali për zhjën të triat, fillon me lexu, mbet një pjesë pa e lexu, është pak e vështirë. I do të për japonezët apo jo? Është, po ata sistematikisht ndoshta prej vozlisë mësojnë, kështu që është sfit, tash, në fakt tash e ka një sfit tjetër, sepse ajo shkruhet se cili simbol ka, po e zom, një simbol ka shumë kuptime, edhe se cili simbol ka shumë via, strikes, edhe ato shkruhen në një rend caktum, edhe tash me telefon, se cili tu shkrujt me telefon, pak e kanë haru edhe ata sensin, edhe kur duhet me shkru, kanë gjinë simbolin, nga një herë edhe ata mbesin ashtu, ka një sfit të vogël, në pas të shosnis që ka të rgojnë ata për këtë punë. Po, sepse më veqonë për më duket shkrujt me dorë, veqonë do një herë, kështu të e mbush letrën. Mirë, po e nisim nga momenti kur ju vendoset të shkoni të studioni në Japoni, sepse janë të rollë, po besoj, qytetarë të vendit tonë, që e gjenë Japonin si një vend ku ata vendosin të shkojnë, të studionin, të qëndrojnë, jo një vjetë, jo dy, po ndërshta 7 vjetë më shumë. Po. Po është e vërtetë edhe pikrisht kjo është diçka që më ka shti mu me shku edhe me eksploru, se është një vend, nuk ka shumë shqiptar, në fakt nga Kosova jemi shumë pak, në Tokyo jemi dikon 5, 6, 7 nga Kosova, nga komunitetin nga Shqipëria jemi pak më i madhë se zani, po pikrisht që kjo që ka qenë një vend shumë i veçantë edhe dikush që nuk qënë rruga shumë shpesh, më ka shti me shku, me eksploru, me po, kom shku me shumë kuriozitet, kom shku shumë me hapun, kom shku pa paragjykime, kom dashur me pa çka po ndodh në një botë krejt tjetër, në një ishull, që është pak si bubble, kështu është pak e izoluar, e kufizuar edhe për ne jo më befasu për te fjalëve. Çfarë ndodhte atje? Si zhvilloi jeta krahas qoftë Evropës apo edhe Kosovës? Atje gjithçka është shumë ndryshe për ne. Masfari është një farë, në fillim kur shkon është një farë rendi, është një farë qetësie, është një kulturë, është shumë, qka, është asandi i parë që më ka bo mas shumë t'i përshtypje, është që ka qenë shumë qetë, shumë qetë. Dhe me thonë, kur hinë në tren, edhe nëse je në rush hour, edhe nëse miliona njerëz i ki për rreth, është qetësi absolute, askush nuk ndëgjohet, është shumë e çuditshme. Madje kanë disa rregulla shoqënore, nëse një shigjet thotë shko djathtas, të gjithë shkojnë djathtas, nëse shigjeta tjetër thotë shko majtas, të gjithë shkojnë majtas, janë rregulla që nuk thehen, ka shumë rend, ka shumë përpikshmëri, treni asnjëherë nuk vonohet, ndoshta 5-6 sekonda, është toleranca e vonesës trenit. Wow. Ajo është një knatësim veti, me ta thonë të drejtën, që për mu une kom qene përpik nga natyra, po atje mu ka stërforcu kjo sens, bile sot të arë në taksi isha pak vonë, dhe i thash taksisti që jom pak vonë, tha, ani dhe të presin, thash, po s'kom qeve, thash, kom qeve me konë ko, tha, a jashtë jeton, a? Dhe dit a e me njëra. Po. Në fakt, kjo arë shumë ahirët. Po, kom arë ahirët, prapë kom arë ahirët. Po, është për ime, është në momentin që ateron e vren një farë ndryshimi në komplet atmosferë, në drjedhje të punëve, shkon nga pika A në pikën B, edin sak në ora, sa kime mbri edhe nuk ka me dalë asgjë që mundet me ta ndryshu atë farë linje apo atë farë rrugë. Kështë që është naci për një me. Po, shqime?
prapë. Ushqimi tepër i mirë. Mungon. Ushqimi po mungon, veç ka fillu me mungu. Ka fillu. Këto fazat kërë këthejna në Kosovë, një herë e kam këto me hangër ushqim, po friapite, me hangër ushqim tonin, po eventualisht fillon me mungu shumë ushqimi japonez. Shumë. Dhe në përgjithsi ushqimi aziatik, unë jam fan se shumë shumë e madhe ushqimit edhe japonez edhe ushqimit aziatik në përgjithsi tajlandez, vietnamez, korean. Edhe atje, me qenë se jenë ofër të gjitha, kualiteti është shumë shumë i nalt. Edhe mungon shumë, ushqimi shumë i mirë. Jem shumë e përgatit, besoj që ndonjëherë në mja bo vetës qefin, apo në ato të pakta në restorane që i kemi në vend? Unë e kom pasë si nëjmë, kur kom shku, kom thonë një diçka që po du me u këthy, eventualisht kur këthena në Kosovë, është po du me u këthy të ditë me përgatit ushqim japonez, edhe ka qenë pak sfit me fillu me i ble përbërësit, se përbërësit jo ndryshe, edhe atje gjithë qka është japonesht edhe përbërësit japonesht, edhe nga një herë është pak pështir me edit, cili përbërës, qëfar shie jep, qyshe ndron shien, po të provu shumë, fillimisht, një herë kom provu gjithë qka, mande i fillova me e kuptu qëfar shie, mande i fillova me i lidha, okej, që këtë përbërës, po jep qitë efekt, që këtë përbërës këtë efekt, kështu që eventualisht umsova pak me gatu, po që përbërësit këtu ka me qenë fështirë. Shumë fështirë, se nuk mund është mi gjetë. Po, dësh mi zavendësu. Duhet mi zavendësu, po. Ko marë këshila edhe për zavendësime. Shumë mirë. Mirë, po, sigurisht që s'ka qenë arsyeja ushqime, as këto që i përmendëm dhe këto momente që ju kanë shtu juve me shku në Japoni, është fusha arkitekturës, ajo që ju keni vendosur ta studioni edhe sa është Japonia hapur për arkitekt, sa ofron arkitektur, dhe pse është ndërsa vendi ideal për të studiuar arkitekturën pikrisht në Japoni? Po, une për ime kom qenë fan se gjithmonë e arkitekturës japoneze, ndërsa kom ditë ma pak për kulturën për gjithësi, sa kom ditë për arkitekturën japoneze dhe më ka pëlqy shumë. Mendoj që është një vend ideal për me studiu arkitekturën, ata kanë, ndërsa pse edhe janë, kanë shumë fatkeci natyrore edhe koncentrimin shumë të madhë termete, koncentrimin shumë të madhë kanë pas në inxinjeri, posa që reshtë inxinjeri, kështu që me zhvillimin e inxinjeris, hullumtimit e inxinjeris, është zhvillu edhe arkitektura, sepse dy atë jënë të lidhuna shumë ofër, kështu që mendoj që ajo është një armë shumë e fortë të tyne, që kryojnë mrekulina inxinjerike edhe arkitekturore në të njëjtën kohë, edhe me studiu atje, me qenë, edhe mos me studiu, veç me qenë, me hy në objekte, ose me i observu, ose me i shiju, ose me i analizu, është për një me knaci. Kështu që ofron shumë për arkitekta, ka shumë zyre të mira të arkitekturës, jashtë zakonisht mira, ka edhe zyre internacionale, Bileta Zhvon e pash që Kengo Kuma, një ishë profesorimi, ka fitu një konkurs për operën këtu, kështu që edhe ajo knaci shumë e madhe me fa këtë lidhjen dhe ndikimin e arkitektu japoneze dhe këtu. Shumë mirë, dëzët, e kemi ndurë sigur ta, po jo, projektin që ta realizoj profesori. Ska fjallë. Sëpse me që sa, ka herë duke e pritur një objekt të tilë. Unë po besoj që ajo do të varet edhe prej rëthonave të tjera, ekipit lokal, apo kushteve, po saj përket ati, besoj, apo projektit, nuk e di, nuk e kom analizu, por po besoj që nëse realizohet në fund si që kam planifiku, po besoj që do tjetë mirë. Nuk po dyshojmë. Ndërsa dikush kish me pyt, po pse 7 vjetë që ndrim atje? Sepse është një ko, ndërsa 7 vjetë nuk keni bërë mikry studimet, por qëfar keni bërë? Keni vazhduar në tutje të studioni, keni vazhduar punën në Japoni? Po, unë fillimisht kom qenë hullumtuse, pastaj kom fillu programin për doktoratur, për PhD, i cili ka zhjua 3 vjetë, në të njëjtën ko kam punu edhe si arkitekte, në një zyra të projektimit arkitekturës, edhe ajo ka qenë eksperiencën veti, dhe me thonë, me dizajnu, me i taku klientat, me shku në vendin ku ndërtohej, ku punohej, me pa regullin, me pa perfekcionizmin, përpikshmërin e punës, me i zgjedh materialet, me i bo disa analiza para prakisht, dhe krito kanë qenë eksperiencë veti krahas doktoraturës, jëmë shumë e lumëtun që kom pas mundësi me marrë edhe këtë eksperiencë. Pastaj, në të njëjtën kohë, kom punu edhe me një institut hullumtus në Riken,
Edhe ajo ka qenë eksperiencë në veti, edhe pastaj, pas dikun 4 vjetë, përfundun këto lumtime, pak pun, pak, edhe unë u shpërndova shumë, edhe isha shumë kurioze dhe do isha me, me provu gjithë qka. Po ma ndi, roa me një farë rutine, kur pas doktoraturës, pasaj mora një ofertë pune nga Universiteti Tokios, që të filloj edhe të vazhdoj hulumtimin tim në Universitet Tokios, dhe sot jam asistent profesor në Universitet Tokios, në Departamentin e Arkitekturës. Është knajci të... është knajci shumë. Kesh këtë pozit atje? është shumë, shumë knajci e madhe. Universiteti Tokios është universiteti më i miri në Japoni, edhe përveç që është më i miri, atje ka një prestigj aq të madh, sa që kudo që shkon, jo vetëm unë, po kushdo që studion në Universitet të Tokios, apo edhe në disa universitet tjera të mira që janë, kanë shumë respekt, kanë shumë përullje, dhe gjithëherë janë dyrt, janë shumë të hapuna gjithkun. Do me thonë, kudo që unë shkoj, mjafton të prezentohem që punoj në Universitet të Tokios, të gjitha dyrt janë të hapura, edhe si të bashkëpunimit, si të diskutimeve, si të kështu që është knasi shumë shumë e madhe, me qenë në celulën e Universitetit të Tokios, edhe me shty përpara një hulumtim shumë të ri, që është jo vetëm për Japoni, po për botën përgjithësi shumë i ri. Po, Dea, sa është e vështirë të bësh pjesë e këtij universiteti? Duhet kalosh në për shumë faza, apo jo? Nga une me qenë se kam qenë duke studiu aty, më është fru kjo mundësi nga, nga departamenti në të cilin unë kam qenë, por po muj me paramendu që është shumë vështirë, por dikënd që ndoshta vjen nga jashtë dhe të nëton të hy, sigurisht është shumë vështirë, po une për ime kam qenë me fatë, ndoshta dhe ata kam pas interes për temën, po edhe une kam pas interes që ta zhvilloj më tutje temën e hulumtimit, kështu që ka qenë një përfitimi për bashkët. Shumë mirë. Ndajmë pak tek tema e hulumtimit. Cila është ajo temë? Unë hulumtoj neuroarkitekturën. Neuroarkitektura është një kombinim i neuroshkencës me arkitekturë, që është një fushë e re e hulumtimit. Çka do të thotë kjo me fjalët e tjera? Unë hulumtoj se si arkitektura ndikon në trurin tonë. Ne kalojmë shumë kohë në ambiente të brendshme, ndoshta as vetë nuk jemi të vedishëm sa shumë ajo na ndikon. Edhe nëse ndonjëherë edhe ne në shtëpi tona një ndryshim të vogël kur e bëjmë në dhomat të ndajës apo kudo, nëse veç një lule e vendosim nga një kënd në këndin tjetër e vrejmë një farë ndryshimi. Edhe une e kisha si ide se si pyetjen hulumtuese se si ndikon arkitektura në trurin tonë, mirëpo me pas dorë në të dhëna dhe me pa në real time, në realitet, se si ndikon ajo, ka qenë me të vërtetë shumë knaqësi edhe ma ka ngritë më shumë kuriozitetin për me hulumtu këtë temë. Kështu që ne në përgjithësi i analizojmë ngjyrat, teksturat, druri, për shembull, arkitektura japoneze ka shumë dru, dhe ndoshta sepse janë ata të familiarizuar me dru, pra ata ndikon shumë pozitivisht, do të thonë ndjehen shumë të relaksuar për dallim nga guri, për shembull, nëse ne poezon kullat që kanë poezon janë të nga guri, ndoshta ne jemi pak më të familiarizuar, po për ta kishme qenë një ndikim i madh. Kështu që varet shumë edhe me çka jemi të familiarizuar, ka shumë faktorë që ndikojnë, po të gjitha këto karakteristika ne i hulumtojmë, mundohemi që me i klasifiku disa karakteristika, me cilat kur të kombinohen, ne japin këtë ndikim apo atë ndikim, në përgjithësi jemi të interesum në valjet të trurit, dhe valjet e trurit janë gjithmonë duke pas një aktivitet elektrik, kështu që varsërsi në ndihemi, nëse jemi më të relaksuar, ato janë më të qeta dhe më të ngadalshme, ndërsa nëse jemi më të stresuar, ato janë më aktive. Aktiva. Kështu që ambientin ndikon në to. Edhe sigurisht jo vetëm ambienti, po ambienti luan një rol, kështu që nëse mundemi të ndihmojmë mirëqenien tonë përmes arkitekturës, që ajo në fakt është qëllimi i këtij hulumtimi. Një ndërlidhje goxha interesante që ndoshta edhe shumë kush nuk do ta mendonte, nuk do ta besonte që do të në një kohë sikur kjo që po jetojmë, do të jetë
edhe mundësia të hulumtohet më shumë, të flitet më shumë për të, dhe po besoj që edhe në botë nuk është dhe atë shumë e zhvilluar si fush hulumtuese, të paktën unë nuk e di prej disa personave, pak personave kom dëgjuar edhe për këtë pjesë, për ndikimin që mundet me pas qoftë ambienti shtëpisë, ndoshta qoftë edhe qytete, ato që na rrethojnë në mirëqenien tonë. Shumë pak, shumë pak. Në fakt, po mendoj që tash jemi në kohën kur duhet maksimalisht të kthejmë koncentrimin në ne, në përdoruesit e arkitekturës. Sigurisht, arkitektura gjatë zhvillimit të saj ka kalu në fazat ndryshme. Për shembull, ka qenë një kohë kur ka qenë shumë me rëndësi të hulumtohet vizuelisht se si duket simetria, apo mandej ka një kohë ku kanë qenë zhvillimet mekanike dhe ato kanë kriju skyscrapers, ndërtesa të larta, apo se cila fazë ka pas një fazë të koncentrimit. Mandej kemi ardhur në fund dikun te faza e mjedisit, që ta mbrojmë mjedisin, t'ja kthejmë të gjelbrën mjedisit që ja marrim prej arkitekturës, ndërsa tash jemi në kohën e përdoruesve, do me thonë po hymë brenda, edhe po e analizojmë përdoruesi si ndihet, që megjithëse të gjitha janë të rëndësishme, mendoj që përdoruesi duhet të jetë prioritet në arkitekturë. Kështu që ne po bëjmë user-based design. Mm-hmm. Është dizajni që është specifik për përdoruesin. Përdoruesin në këtë rast çanë njerëzore. Çanë njerëzore, patjetër. Ata të cilët vendosin me jetu ose me qëndru në një ambient qoftë shtëpi, zyra, apo çka do. Çka dalin prej këtyre hulumtimeve, çka po shihni? Për këtyre hulumtimeve po filloj me pak nga pak shumë gjana interesante. Një karakteristikë që unë gjatë hulumtimit tim të arkitekturës, të kësaj neuroarkitekturës e kam pa, ka qenë një dalim shumë i madhë në mes të trurit të arkitektëve dhe jo arkitektëve. Unë mendoj që kjo ka qenë një ndër gjetjet më interesante që kemi pa, përveç gjetjeve të karakteristikave arkitekturale, kjo ka qenë në fundament një ndarje e dukshme, dhe kjo është një indikator i madh që me qenë se ne si arkitekt jemi të trajnuar në arkitekturë, ne përjetojmë arkitekturën ndryshe nga ju. Po është e rëndësishme. Po është e rëndësishme të dihet sepse ne projektojmë për ju, kështu që është e rëndësishme të dihet që ekziston një dallim dhe që ky dallim duhet të afrohet në mënyrë me bashkëpunim apo me fokus nga përdoruesit. Kjo njëra. Pastaj kemi pa karakteristika që për shembull kemi hulumtu shumë gjelbrimin në ambientet e brendshme, jo vetëm gjelbrimin natyral, po edhe gjelbrimin artificial që shumë shpesh e gjejmë. Pastaj kemi vrejt edhe kemi bërë analiza edhe në tekstura, për shembull druni me beton, apo druni me gurin, apo vetëm betoni, apo vetëm druri, dhe varet proporcionet se sa përqen dru, sa përqen beton, si kombinohen ato të dyja, se cila jo api një ndikim ndryshe në trurin tonë. Kështu që ka karakteristika ne jemi ende të punu, dhe ka shumë karakteristika tjera për cilat ne jemi të interesuar, por jemi në fillime dhe jemi në fazën e testimeve të hipotezave, testimeve të pyetjeve shkencore, kështu që dal nga dal po shpresojmë që të krijojmë një udhërofyes për arkitektët e tjerë që të gjithë së bashku të krijojmë ambiente më të mira të brendshme. Sa jemi ofër rreth, sa jemi ofër ne ose arkitektët tonë për të pranuar ndoshta edhe hulumtime të tilla, për të bërë edhe hulumtime të tilla edhe në vendin tonë? Apo jemi shumë larg? Une nuk kom qef me marë geografin si kufizues në këtë fund, në këtë pik. Kam dëshirë që pavarësisht nëse jom këtu apo nëse jom atje, edhe posaçërisht me qenë se është hulumtim i ri, po besoj që kudo që bëhet, do të ketë sukses. Po edhe këtu, edhe nëse ne nuk kemi shumë vend i zhvilluar, po edhe ndoshta nuk e kemi shkencën shumë të zhvilluar sa është Japonia, po në krahasim me Japoninë. Mendoj që nëse prezantojmë punë, nëse stimulojmë qasjet të tillë, atë besoj që njerëzit do të dalë nga dalë, do të familiarizohen edhe do të përkrojnë, sepse është shkenca a shkencë, bën shumë hulumtime shkencore të cilat edhe vërtetohen, kështu që gjitha kjo bëhet për të mirën e si komunitetit të arkitektëve, ashtu edhe për përdoruesit. Kështu që mendoj që do të jetë pozitive të prezantohet një qasje e tillë edhe në komunitetin tonë. Patjetër.
sepse ju keni një ndikim në këtë fush pa dyshim dhe normalisht jeni nga Kosova, pa marrë parasysh që 7 vjet të jetës tënde, keni kaluar në Japoni duke u lumtuar, duke studiuar, duke punuar. E ndërkohë po shohim disa prej këtyre momenteve të shkëputura, disa fotografi në vende të ndryshme. Tregonaj pak për shkruna e këto vende. Ku janë? Ky është një kopsht japonez, kopsht shumë i bukur në Hida, Takayama. Ndoshta që kjo fotografi vlen të përmendet ajo me përurimin. Në vitin 2019, nëse nuk apoj, 18-19, është një fondacion, Sakura Foundation, që zakonisht mbjell në një qershi japoneze për të shënuar shoqërinë në mes të dy shteteve që kanë marrëdhënie diplomatike me njëra tjetrën. Dhe në këtë vit, që ndoshta e shohim fotografinë që vjen më pas, kemi qenë, unë kam marrë ftesën nga ambasadori atëherë i ambasadës së Kosovës, për të qenë, si them, reprezentuese në këtë shënjim të marrëdhënieve diplomatike të mbjelljes së qershisë. Kështu që me këtë rast ka qenë një aktivitet shumë i mirë, shumë i lezetshëm. Në dy pika të Japonisë janë ngritur memoriale për friendship në relacionin mes të Kosovës dhe Japonisë, dhe unë kam qenë Sakura Princess në atë kohë, do me thonë është Sakura Queen, që është japoneze, dhe Sakura Princess, princesa janë të gjitha vajzat e tjera nga shtetet e tjera që reprezentojnë shtetet. Kështu që ka qenë një moment shumë i bukur edhe shumë mbreslëns për mua, edhe do ta mbaj mend gjithmonë, sepse tani në fakt janë dy memoriale, gurë memoriale edhe me emrin tim, që e bën shumë veçantë, kështu që kënaqësi e madhe. Pastaj kam shëtit shumë në Japoni, jashtëzakonisht shumë, edhe ajo ka qenë kënaqësi shumë e madhe, nuk kam dalë të shëtit në sa ma shumë që kom ujtë, sa ma shumë që kom pasko, kom shëtit shumë, kështu që ka qenë me të vërtet shumë bukur. Edhe nëse vazhdo një jetën në Kosovë, apo edhe në ndonjë shtetë tjetër, ke lënë gjurë në pa dyshim në Japoni, ke lënë... Definitivisht. Por... Gjenërata. Por do të vazhdo një punën, sepse ju aktualisht edhe jeni duke punuar, duke kryer punën tani më si që është bërë online, që është shumë kompani, shumë universitete, kolegje, po e praktikojnë këtë mënyrë të punësimet dhe edhe punëdhënësit edhe studentët e kanë ndoshta më të lehtë ose më të përshtatshme. Edhe unë shfrytëzova nga rasti të përfitoj nga kjo situatë e pandemisë, e cila e normalizoi punën online, kështu që edhe unë për atë punë, për atë fakt e po ata të lehtë që të ndroj edhe unë pak ambient dhe të vi të bartem me punë këtu, kështu që po vazhdoj këtu të i bëj hulumtimet. Normalisht çdo herë jemi në kontakt, jemi në takime, në çdo pothuajse çdo ditë, por që do të jem këtu dhe të shikojmë se si ndikon arkitektura jonë në trunin e neve në Kosovë. Au, dhe arkitekturën e kemi. Si e kemi? Ajo që është, ajo që është. Atë që është do ta masim dhe do ta shohim se çka duhet që ta përmirësojmë. Po kthimi, çysh ndikoi kthimi? Janë bërë vetëm 3 javë që kur je kthyer nga Japonia. Sa u përshtate me Kosovën? Gjithdo herë është pak sfidë, por është edhe kënaqësi. Sfida ndoshta më e madhe është ndryshimi i kohës, ndryshimi i ushqimit. Gjithdo herë në fillim pak probleme luks. Do të qysh ndikon ambienti, sidomos tek një arkitekte. Po. Qysh ndikon? Ndikon realisht atje, sepse unë shpesh, sidomos kur mbjem me qëndru më gjatë me një vend, kur vim duke që gjithë shka është shumë e vogël. E vërtet, e vërtet. Në këtë ras, Kloani mund tjetë shumë gjigante dhe është objekt shumë i madhë, po prapë edhe hapsira këtë më duke shumë e ngushtë dhe vogël. Po, unë, me gjithë se 7 vjetë janë shumë, po nga njëherë edhe nuk janë, sepse unë jam lindë, jam rritë këtu, kështu që nuk është që po vinë në ndonjë vend huj, po gjithmonë më merë pak ko me u ambientu. Është e vërtet që ka shumë mangësi dhe ka punë me u bo, dhe ka sidomos në aspekt të qytetit, të pastërtisë, të rrugëve, zgjerimit rrugëve, gjelbrimit, etjera, por është definitivisht urgjente. Unë e shoh si diçka urgjente për të imbrojtur përsërimin shenjen e njerëzve, sepse edhe një dalje jashtë nga shtëpia deri në një pikë B ku ke për me shku, edhe gjitha këto sfida gjatë rrugës, grupat, mbeturinat, mungesa gjelbrimit, pluhri, edhe këto ndikojnë njerëz zakonisht shumë, kështu që
me qenë se janë indirekte, ndoshta pak edhe direkte, por po, është prime është shumë urgjente edhe duhet me dojë mos që të trajtohet me prioritetin më të lartë. Së mos veç nëse ndalimi tek ata që hecen, jo njerëz, persona që kanë vetura, mirë të cekët, prej pika sa deri te pika B, veç në market nëse dalë me shku, kemi ballafaqur me shumë probleme që mund të shmi pas në një lagje të banuar, fillimisht me vetura, me shpejtësi, pastaj pa kënde, pa shumë qëka tjetër që na mungon, po, po rom që ka daldale, kanë me roan vend këto të gjitha, sepse më branda nuadës nuk përregullohet asgjë. Sigurisht, sigurisht. Unë kam besim që do të regullohen, kam besim që edhe gjenerata të reja do të ngopen edhe do t'jenë më protestus se ne, se po e konsideroj që ndoshta ne jemi shumë vonë, me gjithë se kemi shpres, po shpresa më e madhe është në gjenerata të reja dhe shpresoj t'jenë më luftarak edhe më Mësë mjaftohen, sepse ne jemi mjaftu, ndërsta tu bazu të krasu me kushtet që kemi pas shumë ajrët, me kushtet që kemi pas para luftës, dhe po na u duke që kjo është e mjaftushme për neve. E vërtet. Po na e përmbush mjaftushme apetitin për me qenë të lumtur dhe mësë me u anku nikosesht. Të falemderit shumë Dea që ke qenë në studion e emisionit mëngjeset. Falemderit shumë për ftesën, ishte shumë knaqësi. Knaqësi edhe për neve dhe uroj të takohemi përsëri me tema të tjera. Jo, falemderit shumë. Faleminderit. Dhe mund të largoni në pjesën tjetër të studios, përderisa unë do të ikin në